Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në lagjen Banjeshnica të Gostivarit, ku burri me sapat ka goditur për vdekje gruan e tij. Rastin në polici ka denoncuar gjali i viktimës. Gruaja 60 vjeçare është goditur disa herë me thikë dhe sapat në kokë dhe trup. Si i dyshuar se ka kryer vrasjen, është personi BI, 67 vjeçar, bashorti i të ndjerës. Një familjar i viktimës i tha televizionit Globi nga vendi i ngjarjes se burri kishte paralajmëruar disa herë se do ta kryej vrasjen. E bardhë ka thirrë gruan në sapat, hajde. Pa, kishin dhe një ka pas kjo, të e vrasu, të e vras njëzër. Po pse? Amo, ku dhe jë zonë? E në kësota ta shputohuar, të e vrasu, të e vras njëzër, e në ka një natën, në spahat natën. Hajde që kjo 70 vjetë një rinë të vrash natën. Hala i se di. Ju kur e marat vështë? E keni këtu në lagje? Pa besë i familji, të o cjezirë. Të skjezi, asë viktimën, apo? Pa, në sabat, sytë sabat, jere, prokurori publik dhe ekipi departamentit për punë të brendshme Gostivar kanë kryer inspektim në vendin e vrasjes. Policia është vënë në kërkim të dyshuarit, i cili ka thënë policisë se do të kthehet në shtëpi, megjithatë ende nuk ka gjurmë nga ai. Prokuroria publike dhe pjesëtar të policisë nga sektori punëve të brendshme Gostivar, departamenti i punëve të drejtë Gostivar, pra kanë kryer inspektimin në vendin e ngjarjes dhe punohet në zbardhjen dhe dokumentimin e plotë të rastit, kështu që punohet edhe në kërkimin e pra në gjetjen e personit i cili është i dyshuar për këtë vrasje. Zyrtarët policor me mbrojtje speciale ishin në pritje të tij para shtëpisë, pasi ai mendohet të jetë armatosur. Presim do dorëzohet vet apo pra pjesëtarët e policisë do të gjejnë ndonjë shenjë apo ndonjë gjurmë prej personit në fjalë dhe i njëjti të arrestohet apo të privohet nga lidhja për të procedurë të më të tjeshme. Motivet e ngjarjes tragjike ende nuk dihen. Ndërkohë, nga policia thonë se vetvrasjet dhe tentimet për vepra të këtilla shënojnë rritje në rajonin e Gostivarit.